përshëndetjen zënës të dashur. Ja ku po takohemi sërish së bashku me mua mësuesin Melisa. Sot do të zhvillojmë një njësi mësimore nga lënda e edukatës muzikore. Njësia mësimore Republikës. Libri që na nevojitet është Edukata muzikore faqe 50. Ju lus që të hapni librat faqe 50. Të dashur nxënës, çfar kemi të paraqitur në këtë fotografi? Po shohim një kalendar. Kalendari është tek muaji i shkurt. Mirë po, është rrethuar data 17. A e dini pse është rrethuar data 17? Po pra, ju lumt, shënohet pavarësia e Republikës së Kosovës, pra 17 shkurt. Në anën tuaj të majt keni flamurin e Republikës së Kosovës, ju lumt. Pra, flamuri i Republikës së Kosovës përbëhet nga tre ngjyra: ngjyra e kaltërt, e bardhë dhe e verdhë. Pavarësia e Kosovës është pallur me 17 shkurt 2008. Mirë po, të dashur nxënës, a e dini domethënien e flamurit ton? Flamuri ynë përbëhet nga 6 yje, të cilat përfaqësojnë grupimet etnike në Kosovë. Ndërsa harta në mes paraqet hartën e Kosovës. Sot do të mësojmë një këngë për Republikën. Këtu është i paraqitur teksti i këngës. Së pari do e lexoj unë, pastaj ju do të më përcjellni. A jeni gati? Po besoj që po. Fillojmë tani. Republikë e dashur, e imja fole, ditë lindjen tënde, sot e festojmë ne. Ere për herë qofsh, ti në bot e gëzuar, Republikë jona lule e zbukuruar. Ky ishte teksti i këngës Republikës. Tekstin e kemi paraqitur edhe me anë të notave muzikore, si që po e shohim këto. Notat muzikore mund të luhen me ndonjë instrument muzikor. Unë kam përzgjedhur instrumentin e violinës që ta luaj me anë të notave muzikore. A jeni gati? Po besoj që po. Le të filloj. Besoj që ju pëlqeu. Nxënës të dashur, kaq kishim për sot. Deri në takimin ton të radhës, miru pafshim.